Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni zgjuar? Ç'a bëhet? Mirë jeni. Jo më mirë se ty sot. Unë jam zgjuar shumë mirë në fakt, po pufkat me lesh, a di sa të mira janë, a sa ngrohtë të bajnë. A ç'na bëre? A të bëj një portret çu? A do të thënë rrobat e Dilmit pëlqejnë edhe i pëlqejnë edhe çunat. Ç'a thua ti sa i butësh një herë? Shumë lesh i butë. Më duket sikur kam një maçok të vogël këtu te dora. Komplimente për lukun. Faleminderit Romina, e kam bër vetëm vetë të lukun, por me pak ndihmë nga Dilvin, këtu vetëm për vetëm për të. Mami. Mami. Jo, duhet të thojë vet presor. Ja, ja, mami. Ajo, zakonisht ajo e krijon një den se si unë të vishem çdo ditë. Më pas unë shihem në pasqyrë, bëj një foto dhe krijoj një ide totale të gjës. Por më shkojnë, ë? Dëgjoj, mos i mbaj kështu, se po i mbaj të kështu. Po i mbaj të kështu, që fa ndodhë. Po, a më shkoj në Romina, thuaj drejtën. Ua, imagjino kur të bëj një kafe me ato. Njëri që i shkon leshi më shumë se këti, nuk kam pa. Jo, këte, është sigur që është njëri që ka blerë leshin këto kohë të fundit. Ja, unë jam i njëri që për leshin kam investuar. A, dhe vazhdo investoj dhe do investoj akoma për leshin. Investoni për leshin. Po, vazhdojmë. Të lutem hiqe. Unë them të bëj një kafe. Po, si, do t'a bëj një kafe të kuqe, që nuk e ke iden. Edhe ka të dhënë gjithmonë, unë jam jashtë të rinjë. Regia, jo, duaj një plan këtu të gogla. Se është shumë i bukur. Nuk të shikoj do të nga. Êshtë këtu ja shife me o sa bukur, o sa bukur, o... Ja, e morëm një kafe se ka frejt, do të njësim gjesin. Së mund të humbim këtë razë. Wow. A, s'ka. Ska që e merë nga YouTube. Jo, e dua me cilësit. Këna i si, jash zakon shme. Po, dhe? Dhe, po, ka pësutat e... Ska që mjep se një bleskon. Ma, për s'ka. Se mos bën ato me kafe, kujdes. E, ha, që të kesh kujdes për leshim. Zbët fjallë, ja. Po daj se duke ndryshe, se duke si në plan, në qafë, shikoj se... Vetëm një minutë dhe kafja është gati. Po, sa bukur. Ua, po më shkojnë shumë, nuk t'i japë sot të. Nuk i me gjinoj do të... Pa që ndryshove sjellje dhe pa priturje e kështu? Ja, me kush... Jo, ka ndryshuar posturën komplet. Une? Nga e njëri krusur e një. Urdo. Faleminderit. Të bef, të mirë, të bef. Rafsh. A, moj bora, sa ngrot të mbakan këto, nuk e dija. Kyçet. Se në kyçet ka shumë të rëndësishme për të bajtë ngrot. Po, që thua ti? Është gjithë nga punës. Kyçet një qafa dy. A do të njësë në televizion? Nuk ka majsh. Nuk më sole dhe një shal, një gjithë bukur të bardhë, kështu të leshatore. Qafë. Po, si u zgjuat sot, goca? Si e ka lutë sot? Nuk të përgjigjem do të pasra të vërë. Nëse kështë në menduar shë përvesë është pak më shumë frejsë këtë sot. Ja, është thamë që se si jemi sot, kështë pak si përgjumës, që më savuri këto në duar, kështë e shfazoj komplet emisionit. Po jo, më bosh, tani. Op. Shiko sa kotë në gjanë, edhe njerë, shiko. Ja, tani, më pa një pak, veshje e bën njeri unë? Jam njeri i zakonë, shumë. Po, po. E pra, veshje e bën njeri unë, apo njeri u veshjen? Veshje njeri unë. E shikon, ty të ndrojë kompletë. A do t'im bashkë gjithë emisionin sot? Ua. Baj. Ua. Edhe kur janë tëftuarit. Po prap, nuk më thatë si jeni zgjuar sot. Po ja, pra ta... A shdo një se sto? Sa përdo dhe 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 momentum. Faleminderit. Ishte shumë speciale. E pra, shiko sa bukur dukesh, ndryshe. Pra, Romina nuk u përgjigj. A keni parë ju prezantues, moderator mëngjesi në gjendje të tillë? Askund nuk ka, ja u siguroj 100%. Ka. Ka kështu? Ka. Unik. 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 Unikue. A, unikue. Po, më morëm. Këme. Po. Unë i quë. Dëgjoj një të qeshur dërisës që i ku këshu. Fantastiquë. Fantastiquë. Oke, mirë. Të i kem të ca vide. Në të mbaj, s'ka ishë, se unë sove. Që të përmblidhesh, të kesh pa kotë përmblidhesh? Jo, unë jam shumë mirë. Se? Oke, nëjste, i kem të video, se jemi të shakuar komplet. E morën vesh, po në fund i bje në kokë topi, do më dhe në kjo është përfundimi videos. Më falim dhe ishë në shpigove. Jo, se për këshu. Janë në vëndin e vetë atje ku dhe. Më në fund. Ore, filloha të ftofim të anjunë. Do të zëmbajam me të anjunë.
Mirë, mirë. Kam ftohtë. Aha. Po këto këtë periudhë, për kjo është periudha më e keqe, tani ftohesh kot. Duhet më urrit. Periudha. Si vazhdon emisioni tani se do të çakemi. Do të urrit dhe të shikoj ande, duhet më urrit. Ta merr duhet më urrit. Hop, hop. Ej. Po ndonjë ka njerëz. Jam e rrezikshme. Ka njerëz që kanë shpirtin një lek. Shpirtin një lek. Legu një shpirt. Legu një shpirt. Unë të më vazhdoj me titi. Emision duhet të duhet ndryshe. Pa e cim. Me fitoren e Trump, Musk thot se do të realizoj planet e ti. Njerëzit do të udhëtojnë nga një vend në tjetrin për një orë. Po, njerëzit udhëtojnë edhe sot nga një vend në tjetrin. Njërë. Po, flitet që ai do që ta tashmë që është Trumpi në pushtet, që të financohet e të arrit më në fund marveshje për ta bërë zyrtare raketën SpaceShip. Ore, kjo sështë nuk është lajmë i rrisë, Itali një orë largë e kemi. Janë të rallësime. Pa, kisi mund të shkosh në Itali ti. Në Itali shko për 10 minuta. 10 minuta. Max. Hami, e shikon. Max. E, di pas taj si ikën ti në Amerikë. Po, fani, po minë. Mini, mini. Po, më unis nga Shqipëria. Me shku deri në Amerikë. Pa, njimi veta nëzajo raketa. Njimi veta? Pa. Po, po e bëri Masku, këj joni do kontribuoj. A, po, do të rëgullë. Po, të Me që të shmimi? Mardënjet. Pas e rëgullë njërë mardënjet. E ka filluar me statuset a i. Po, me që të shmimi është kërë? Mardënjet bilaterale. Po, wow, wow. Dy palqe. Dy palqe. Dy dhe më shumë palqe. Po. Dhe sa du të kushtoj për njerëzit një biletë? Ajo nuk djetë. Pa, pa, du të tojmë ne? Fare. Nuk kanë dalë logorit akoma, ato dalin në fund. A i thot, unë po të kursej afatin kohorë, dhe me thënë. Unë po të reduktoj që ti të argjosh kohën në për aeroporte, të torë ustim, të tash që po transit në këtë shtetë. Unë po të kursej po të që për një orë, po të reduktoj 7 orë të tjera, 8 orë të tjera, që kësho ti. Nuk ka gjemë të rrisësh koston e biletës, ta qosh nga 500 dolarë, ta qosh në 1500 dolarë. Bugur. Po, aman, e ke, ato shtatorë tira jenë punë, për shumë, punon për ato. Bugur, pa, pa. Edhe nisësh më përpare. Mund punosh dhe gjithë muaj, për shumë, vetëm për ato. Po, pa, hajte logari, hajte. A, është logari, e shiko, nuk ka gjemë të të shmuar se kohë, Romina. A, bra, ku ka, si që e sotore. Ku ka para është e blen kohën. Unë sot jam plot me shpreje, i motivuar, jeta. Mënyrës të saj motivuar? Meditus, me njërës frimzus. Pa, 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 pa. U frimzove shumë. Sot ke mision për t'i mësuar Rominës shprejet e reja. Shprejet e reja. A kjo është e para. Ku ka gjë më të shmuar se koha? Koha nuk blijet me para. Leku. Ku ka gjë nuk është pa zë? Këtu bjetë akord dhe vetë. Kënë asë njëri se kapi. Ku ka zë nuk është pa zë? Dhe akord dhe kapëm ne, po na intereson më shumë leku. Kapa, yri këtuaj, tang-tang, se që kam të avrë. Baje dorëm. Ta këtuaj, tani. Qiko, Masku unë mendoj që do marë një loj drejtimi të Amerikës total. Sigurisht. Do jetë, pavarësisht se normalisht Trumpi do jetë i pari në Amerikë. A e së diskutohet, por që Masku do jetë që një më e zgjuar tashmë në Amerikë, zyrtarisht edhe me letra. E pra, do ketë një lojë fuqie në rank, për shumë, interneti, jo vetëm, teknologjie, avancimi, atë që ata prisnë që të ndodhte. Dhe atë që ndronte, dhe tani do filloj atë kandidaturën e ti që në të ardhme në vënd të Trumpit jetë Masku, për shumë. Do të filloj e që tani, papa. Aty e ka i nuhatin edhe atë dëshirë në madhë. Po në trim që si qëndrimi i këtia, bëjmë këshu? A bëjmë lekë? A, bëjmë lekë, a bëjmë lekë. Këshu është, këshu. Êshtë fazë meditimi kjo? A bëjmë lekë, po ndënjëm këshu? Sa herë kam ndënjë? Zero, a? Sa herë kam ndënjë rungë këshu? Edhe më fund, kam kap vetën që më ka zënë gjumë. A i shumë kam ndënjë, po lekët vetëm ikin. Ikin ato të shkreta, më në gjithë si gjemi. E të ndë tjetër, se kur bëhet fjarë për lekë, e humbet. Dhe mos tani që kanë dalë të prerit e reja, duke cikur s'ke marë as i rogë.
Bravo. Ecim. Arbenita Ismaili në i lidhje të re dëshurie, a i dhuron një tuf me trëndafila roz. Nuk Ma ishte mërë. Një tuf, ishte një makin me trëndafila, ishte gigante buqeta. E po kanë qënë dhe gjësi lullësh. Wow, sa e bukur që shë ka. 500 euro buqet, më që a thudë. Ajo, nuk më përqej ka ngjyra, nga ngjyra nuk besoj se e, më rafë pika, kjo është problemi më, po pra. Duhet ishin kuqe. Nga fans, duhet jetë fans. Worship me or die, thot. Tani worship, më përthej që i kërëmina se s'pon vjen shqipja e worship. Worship. Ti pa vërot, pa, mirë, po. Ja të worship që këta të dy njerë me një. Më mbaj në pëllëm të dorës, do me thënë. Po, shqip, shqip. Dis. Dhe, lartë, thot, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Is the talking stage? Do me thënë, ne, qëfarë është? Qëfarë, ashtu është një... Një fazë ku ti vetëm fletë, një fazë njoje, ja. Pa. Okej. Okay. E shikon. Ma adhuro, thot, do me thënë, ma adhuro që në fazët e njojes. Pjesa i shkrimit është, do me thënë si a këtu. Pa jo... Së vetëm buqeta. Ajo është goditëse për njerëzit, ajo do të shkruaj një gjë që t'i japi kuptim tjetër gjithë fotos. Mendoni se i ka bërë fair reply? Po, reply? Po. Po qa fletë, mi qa fletë, po ku ka... Ti ke thëmë për shumë, ti nisa unë. Ti nisa unë. E, ja, ti korrije. Ero, t'ja kishte nisur, kur kishte kohën për po, t'ja nisur. Po, s'do ti nisa unë për gocën. Për gocën. Po, që, o, nuk... Jo, o. Mashallah. Dakor, është në lidhje të rë. Mashallah sa e bukur buqeta, Fero. Mashallah sa e bukur, po. E, po unë mendoj që si buqet në fakt është vërtet shumë e bukur. E bukur, e bukur. E, dhe duhet dhe një fjalë me shumë gusto e kështu. Do të shkonte më. Pas jam shumë i mirë te lulet. E zakonisht çon atën bëj të po. Çoja. Do të shkruash që duash. Po. Edhe zakonisht pusullat i shkruan gjitha gocat e dyshaneve të luleve. Po. Po. Edhe thotë. Dhe ti thua wow. Was farm ka shkruar të ndërkohë ka shkruar ajo se di shumë mirë se çfarë. Sa të bukur e pas ke shkrimi, ndërkohë s'di të shkruaj fare. Ose zemër këtu nuk ka shkrimi jot, po i thash aset luleve ta shkruaj. Po. Ndritet dora kur shkruaj për ty. Ja thash unë të gjitha. Emocionohe kur shkruaj për ty. Ja thash unë të gjitha aman. Ajo e shkruaj ti se. Po. Ajo ishte në banake dhe unë s'mund të kaloj nga ana tjetër banake. Sa i njoj më i bukur. Nga ana tjetër nuk i di fjalët mirë se i shkruaj pa anë në fund pak kështu edhe dalin shumtuar. Po po po. Do e ktheja një buqetë të tillë. Një buqetë pa anë në fund, dhe, jam po. Njerëzit që shkruajnë me gabime se sa do romantik mund të jenë. Ë? Është. Snop. Është. Pa. Është. Është një. Po. Një. Jo një, një. E më gjithë, a jemi dakord me dakord. Këtë buqet? Pa, e ta gëzosh të buqet. Pa, sa bukur, ha? Ecim! Ecim para. Këtëm për para. Bora, pa, bora pa, dhe donati më të dashuruar se kur, për një dimër më të ngrot, për qafoni më shpesh. Qfar shpreje je me vlerë? Ja, i nga Romina për të mbajtë. Ja. I nga Romina për të mbajtë, se di që ja, nga guzim, tani që më more këto pelushkat, me Lali, qa do bëjmë, do pjekim gështenja do rrimë. Ja, po t'jesti po rahat, unë t'ja... Sa largë po më duke shtë të një. Imaginoj si shikoj unë. Si duke më ka largë. Shumë largë, zemë. Si duke më ka largë. Shumë largë. Shumë largë. Sa largë duke shë, a ishë largë. A ishë largë, sa s'kam fjallë, dhe me thënë të thomë. A unë grotë? Unë ngrohëm. Jo, unë isha ngrohë gja, se ja me... Unë ngroha. Ti, bra. Ajo ka pelushkat, me, që a thua, si provoja jo. Ama në ishi dhe njeri e pja Rominës. Ja, direkt. Lëjo se janë përdorur. Dhe ndërkohë. Më me dy përdorime mos u bëj kështu ti tani. Kishim pak kohë. Pak kohë që nuk kishim parë Donaldin dhe Borën. Wow. Filloi atitudi. Po pra, ndryshon sjellja sa vendos këto. Po atë dyja? Po. Si erdhi si nga qiu, ndihem si një Ruslana. A po e shikon? U Ruslana Semedova. Semedova, Medova. Semedova. Të dalemi tek Bora dhe tek Donaldi. Bora ka ndarë këto foto, tre foto të paktën që ishin edhe duken shumë lezetshëm, shumë cute të dy bashk. Po, shumë këto foto se ne dim që ata janë shumë lezetshëm. Kishin pak kohë që nuk ishin aktiv, në fakt nuk ishin parë. Ose kanë të dy shumë të zëm, pra ai me projektin e vet atë që po ndërmerr dhe që po bën tashmë dhe Bora. Çfarë ekspozitë? Jo, ekspozit ka një me construction. Pa, një studio që dhe jetë bazuar në arkitektur, nësa kam kuptuar nga ideja.
totale që ai ka. Pastaj Bora vazhdon në emisionin e saj, që kështu ai e ndjek në çdo dalje të saj, është fansi i saj më i madh. Dhe ka ndar këtë foto që në fakt rritit i ka pëlqyer shumë. Si shumë kjo duken. Po nuk e di pse pash një koment kush është këtë çift i ri, thonin. Ja, janë këta që është mbyllur Facebooku dhe Instagrami nja një vit. Mos e kishin që duket Bora më ndryshe, apo Donaldi? Mos ka ndryshuar Bora pak. Ne mbajmë mend, unë 3 vjetë mbajmë mend që kam jetu me ata në ekran, do më thotë. Ah, okej. Ta se ke jetuar me ata edhe... Në ekran, më në ekran, si bëju në atë gabime. Ah, ashtu, ashtu, okej, mirë. Ecim të tjetrim? Ecim, ecim. Kur throk të? E... Me siguri, do t'i shkoj në mendje. Të ndërroni profesion kur çini këto shifra. Punët më të paguara në botë në 2024-ën. Hajde një herë, po mbaroj 2024-a. Edhe një muaj, ja vlen ti kesh nga këtu për një muaj. Të bën. Po besoj do jenë edhe në 2025-ën. Të bën gati ky artikull, je dashur motër që në 2025-ën të ndrosh kënd vështrimin. O ti vlla, mund të bëhet vendi atje me pak i paguari po ti. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Mund ta hash. Vendi i parë, kardiolog. Atë se bëjmë dot ne. Kjo është me prirje. Po shprirje është ajo, ajo është të studiosh një anë jetë të tërë. Jo të gjithë bëhen mjek. Ja, ne se mësojmë dot ai shumë. Ja, ja. Po të jo për ndryshe do ishim marrë. Ishte për ty. Po. Aha, vazhdojmë të tjetrin? Në vend të dytë, kirurgët. Prap mjekësi. Po. Po ku jashtë apo këtu? Po jashtë, jashtë, ne këtu. Jashtë, pra. Në vetë ti. Në vend të tretë, CEO-t, drejtorët ekzekutiv. Çfarë do lloj fushë? Po po. Çfarë do lloj fushë CEO-t janë të mirë paguar thot këtu. Po. Paga vjetore për një CEO mund varioj nga 200 mijë dollar deri në miliona në varësi të madhësisë dhe suksesit të kompanisë. Tani, ku sa mund të jetë për shembull paga një CEO? Po ç'punë ke ti? Po këtu 2 milionë çroga deputetit më bur. Imagjino sa pak mund paguhet një CEO. Ata me kredi kanë të gjitha. Jo, me ata më pak paguhet. 1.5 sa e ka? Po, më pak, shumë pak. 2.5 sa e ka kryeministri? Shumë pak. Me 2.5 e shtin muajnë e? Ja, e zdiu. Më rath pika prit okazionet, okazionet, prit ulljet, outletet, ku ka këshu, gjërat të këtila i pretot. Një kupon. Ku ka rënë në qmimi domates që unë ta blej, po. Në i ka da i falas nga parlamenti. Po, në i kujtoj që mos bëhemi kur kërë. Ato modët për shëmbull që i merë që janë gjysëm të kalbura, se të prishoj, që ta heqës e janë me ulljet qmimi, e të heqë gjysëm. Wow. Shko me ratë bukën që është ka dy ditë ati që është tarë, po ajo është me shumë pak lepë. I fut një thekur asaj dhe bët shumë. Se e fut në uja i edhe. E bën për shesh. Wow, wow, wow. Qa hatë preministë për mëgjes? Wow, wow, wow. Jo, qumshtin, qumshti po të rritë ca, fillën edhe bët kosë. Kriposet vetë. Trashet të shprishur. Më bërë, edhe e fut një bërek me atë. Një të gjybi makinë, si këtë qëj. Në vënd të katërt, inxinjerët e inteligencës artificiale. Ja, sa tiftoj me një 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 pjesë një qitë. Denisa... Denisa të doli emri motër. Na mëson e një gjë o Denisa se. Ti ka mësuar Denisa dhe ti nuk e vënd mëndë. Ja, janë gjërat më të leta ato, një gjë më të vështirë që të marrë më shumë lek. Ajo dha, aj sa përbalon ti. Ajo më frymëzoj mu që unë të bëhesha me flokë. Pilot i avionve komercial. Këtë do të bësh? Ka lezet. Qëfar kushte ka për të bërë pilot? Dhe të bësh një shkollë. Përveç shkollës, di që janë ca kriterë. Së duhet kesh bërë burg. Deri këtu i përmbushim. Deri këtu jemi në regull. Duhet t'jesh pak sy pa trembur. Po t'kesh syze? Nëse përmbushim do. Syze mund t'kesh, se t'ndimojnë ato. Edhe kur kesh syze, she. Po. Së më shemë mua t'i pish. Avokat i korporatave. Tu lezet që më shkjo. Avokator kemi pilot. Për shumë, avokat korporatash, me kostum, me kolar. Unë ju mbroj juve. Po. Unë mbroj gjithë qështje. Sa bukur. Nëjse. Menager IT-e dhe sistemeve teknologjike. Po, që vëndishtë kjo? Si, që vëndishtë. Diku? Jo, thjesht në përbot, plasë. Në përbot. Pa, nuk ka klasifikim vendesh. Renditje, renditje. Jo, në vënd të 7, menageri, në vënd të 6, avokati. E pra. Vazhdojmë. Në vënd të 7, menageri, ha, ka i këtë. Specialist i të dhënave.
sidomos i të dhënave referuar naftës. Gjitha ato që ti po lexon 6 i 7 dhe kjo e 8 do kalojnë të gjitha e para, e dyta e treta për pak kohë. Ja ta shohim ç'a do jenë të parat, se ndoshta ka rëndësinë e tyre. Po, jo, të parat i tham, ishin kardiologu dhe kirurgu, po. Jo, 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 nuk ishim në rënje. Ja, jo, se themi në rënje ne. Në vënd të 9 është anestezisti, po, dhe në vënd të 10 është eksperti i financave dhe investimeve. Në fakt, një ekspert nga duhet për financa, për investime, se po e hodhëm në një vënd lehëm, po si s'na këthejt më... Do përse, ti do të hedhësh 10.000 lekë të vitra dhe prej që të bëhet 100 ose 1 milion, se kupte? Po. Kuj hedh lekët, zakonisht? Po kam dëgjuar, unë të kuj hodhë dhe në lumë. Ka një derkuc të shpia, po të lumë i lana ngele në aty ku jam, nuk do të një lumë që rrje. Po harkova që është lumë që ka në gjitja, edhe po, vazhdojmë, ecim. Kemi tjetër? Këto sekrete nuk duhet jam bani as një herë të fshehur partnerit tuaj. Dhe se është edhe me këshush. Zema. Gjitja ty. Problemet financiare. Kur të fshehur a partnerit? Po, jo, përqej që do të kur ke probleme, thuaj. Po partnerit, t'ja fshehi partnerit për shumë? Valaj, probleme nuk duham t'i dim. Problemet financiare? T'i ndajl. Nuk duham t'i dim. Ndajl, se ndosht t'a bëllë. Këtë ndashmi? Edhe... Të ndaj problemet. Ti probleme s'mon në ndajlin. E të ndaj problemet. Jo, jo, problemet dhe t'i mbaj vetës. Që pun këti me problemet fundja? Fundja. Problemet shëndetësore? A, po, t'i ndajmë këto. T'i ndajmë. Ja, këtu kam një gërë, shumë për shumë. Dhe probleme shëndetësore. Nuk përshen t'i ndajmë. Me partnerin, pa t'i e. Okej, dakord, po, e thua këshu që, ama se, ja, po mund bëhe më mirë, se s'pa e them një herë për një. Nuk duhet të visi i bëmë. Po, a i është gjatë gjithë kohës në përkëm, me di shumë mirë që asim. Në përkëm babu gjithë dhe po kalonë. Ose ditë ja i kushtë të ditë. E i gjithë kohës aty. Gjithë kohës në përkëm. Ndjenjat e fshehta ndaj partnerit. Ato mendimet e fshehta ndaj partnerit ose partnerit gjithmonë, po flasim. Po pra po. Ndjenjat e fshehta që ke një mendim për shembull që po kjo po më çmend tani këto kohë të fundit unë nuk çmenda. Ua, vallai vdes ti them këto. Po mendoj që çunat e kanë shumë për ta shprehur këtë, po frenohen. Si çunat frenohen ndërsa ne jo. Ne jemi. Ju ta plasni të bash. Po ne jemi sipas këtij artikulli. Si mbajmë në sekret? S'mbani sekrete. Nëse ju gëtitemi, ka fërën. I thoni dhe fort, ju lërini sekretet. Po. Lidhjet tuaja të dikurshme. Zdhët jam bërë sekret. Zdhët jam bërë sekret. Zdhët. Ja. Zdhët. Duhen të reguar. Po. Pra që tjetë i qetë. Nëse, varet dhe sa pyet, ose ka që nuk janë të interesuar të ditë. Thotë, unë mua më interesuar që momenti që të njofë edhe në vazhdim. Ka nga nga ta që thonë mos mi përmën fare se më lëndon t'i dëgjoj, për shumë. Po. Do shta. Edhe e fundit është nevojat në shtratë. Mos jam banë sekret. Po. Qa nevoja e shkeni, qëfar mendime, qëfar fantazish. Mos jam banë sekret. Po mund të mbanë edhe një ditar, thotë artikulli, që t'i shkruani edhe t'i bëni me tik. E të këto të shkruarat? Sa ta shkruash, duaj, më mirë. Sa ta shkruash, kam asë del kua dhe sa ta shkruash. Sa ta shkruash, më mirë. Më mirë fillo praktikë. Ta shë gjithë, ta t'vjesh si ditarin dhe njerë, dhe marrë si lëlapsin, dhe njësës dhe shkruash. Aron ku ke lënë ditarë. Fundja, hapë një sërtarë e kërkote tjetëri, lirë se jam mua betë tjera. Hapë sërtarë, të staj shef aty. E, këshu kalujem të titulli tjetër. Ecim. Kemi? Duhet kemi dhe një më duket. Hajde. Një. Edhe një. Shenjat e horoskopit që nuk ndikohen nga vlerësimet negative. A thuaj që unë jam ashendenteni. E kam ashendentin, shife. Asnjëri nga ne s'është. Po duhet ishte edhe gaforja. Sa ndikohemi ne nga vlerësimet negative? Unë për shembull ndikohemi. Unë zero. Jam në rregull me artikullin. Po... Nuk ndikohë shtirë më? Vjen një periudhë dhe jetës që të bëhet lëkura shualë. Po, pra. Nuk... Fare. Shualë e kapistalë, po... Nëse ty do të kishin ndikuar, në rritë sociale ti do i kishe vën rritë dhe do vje këshu që, wow, po si ata kanë thënë këtë gjë e këta. Një mjerë. Flasim nga vënde që duhet të vlerë, duhet të ndikohë. Ka një gjë, Romina, sepse kjo ka kaluar audicione.
Dhe sigurisht një buton jeshil nga e kushe ndan shumë vlerësimin. Gjithjetën bora. Na ndihmë tani. Prandaj lokët. Prandaj e kupton këtë anën e vlerësimit. Është kontradiktore më duket kjo, se zakonisht kur flet në një gjë të keqe dhe për Luizin ti qëndron fjalës tënde. Nuk është se për ke frikë se çfarë do thonë njerëzit. Ja, i qëndrojnë, po thash vlerësimet negative aty ku duhet. Marr për zemër. Kompeticion aty. Por shumë me thënë drejtën kur thot mami dhe babi i gjo. Aty prekemi të gjithë. Mund t'ia thuash që kanë gabim për shembull. Se mund të thosh që kanë dhe gabim. Po mirë, ja themi ne që shikoj se mund ta kesh gabim, ama pastaj. Të ndizet llampa kur e duke ikur për shtëpi, se ma tha, si ma tha që shtek. Jeni në makinë duke ecur, fillon truri të kë të kë të kë të kë të ndizet mendon. E ç'a ti bëjmë tani? Demi, Britsjapi, Akrepi, Luani. Po. Nuk ndikon fare. Te Luani si? Sepse këto janë shenja me shumë vetbesim edhe me një egocentrizëm theksuar. Luani do jetë aty për të mbushur mendjen që vlerësimi i tij negativ është i gabuar. Po. Kjo është pak po e sigurt. Edhe Akrepi gjithashtu do ta diskutoj fare. Po. Kjo është pak po. E kam. Britsjapi po shumë komfort. Demi të veta, Demi është kështu. Demi, gur. Hyr. Mos flasim për Akrepi. Mua thash nga erdhi kjo. Ua thash kush erdhi? Sinqer. Nga der. Eja, ajte. Po. Eja, shokurin. Unë them që le të hapim portën dhe të shkojmë tek. A gjëza. Hec. Të tënë pyetje djeshme. Tani në e kujtojmë. Ha, do të kujtojmë. Qëfarë është ajo gjë që? Kur ndryshoj, bëhem më i madh, por peshoj më pak. Po. A ta themon, a ta A ta themu në pasi e pyta rejnë se qa ishte? A, pra. Thuaj, thuaj, ama. Të kishtë edhe komenti që mund tjetë një burë i cili duke u rritur në mosh plaket. E, dhe peshon më pak. Këto e thoshte Ladi. Po. Po. Rivali ytë, ku përstari nëmër një këto tikë. Ladi të përshëndes, për përgjigja është shumë evidente, shumë e sakt, shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Thuaj, Romina, të takon. Kokoshkat, kokoshkat. Fryen ato të shkreta, të shkreta, dhe ke një tuf të madhë. Tani, po pse bëhen më të lehta? Nuk është e njëjta asasi? Thjesht ndryshon formë? Po, pra, po bëhet më e madhe. Po, pra, po, kur bëhet më e madhe, dhe zemë shumë hapësirë, jo, zemë shumë hapësirë, duket më e lehtë. Një kokosh mund t'i njësoj me një misër. Një kokër misëre. Nesër, pra, me peshore, me vete. Nga ajo që peshon gramaturat. Po, pra, vogla fare. Po, ajo. Që do kështu syze ta shikosh. Edhe një kokoshkë të vogël, një kokoshkë të madhe. Një popcorn? Popcorn. E shohim dia gjithë re? E shohim do thoni ju. Shijon shumë edhe pa e ngrën. Është qartë. Jo, është qartë, nuk është e qartë. Është plot shije. Shijon shumë edhe pa e ngrën. Mendimet kur mendojmë për shembull. Ja, tani pse jemi duke u gultitur ndërkohë? Po se menduam ëmbëlsirat, edhe po na shijon që në kokë, që në mendje. A shumë kur kemi të ndaluara, nuk duhet të hash ëmbëlsira, nuk duhet të hash. Tamë, e gjetëm se. Jo. Është një gjë që shijon edhe pa e ngrënë. Një bisedë mes mish. Ne kemi na shijon për ditësh e vërtet po. Me njeriu e zemrës. Ja. Jo. Jo, jo, jo. Jo, kaq romantike, Romina. Jo, jo. Themo. Ha, filloj regjia, filloj. Aroma. Së është aroma. Ja. Nuk është, hajde, godisni edhe një herë. Nuk është aroma. Godisni edhe një herë. Era, se do kështu ti, specifik. E the aroma, po ishte era. Jo, nuk është ajo. Aroma. Pse nuk e thot një ditë, më të thot që është kjo gjëgjëza dhe po e them edhe përgjigje. Ja, se s'ka rezervë. A si ke filluar më psikoligjon mua. Ka filluar? Instagram, TikTok, Facebook, letra poshtërës, shtëpina aty ku e kam pasur, në gjithu në palatin 20 kaq, me pamje nga qëndra e Tiranës, ka rëshkitur apo është aty ku është? Palati po fillon të ngrihet. Se kishtë rëshkitur, po fillon të ngrihet, derën janë ndërova. E ke thëmë për ditë të Snapchat, Viber, nuk e? Ja. Snapchat i është për ata që bëjnë këshu biseda që duan t'i fshihen. Unë nuk fshegja. Kam Snapchat. E pra.
Ja, edhe madje edhe zita për dorë, kam hyrë një herë dhe ishte kështu një u. Po ti bën këta me. Jo, un as nuk kam. Po ta dash tani ta shohësh çfarë kam. Ka një gjë, për shembull, personalisht as nuk kam shkarkuar kur. Është gjë. Është, imagjino ç'mund bëj ajo me telefonin tim dorë. Asgjë. Ju shifë ta? Perla, perla. Po shikosh se. Po nuk kam Snapchat, jo. Nuk kam. Edhe kjo është. Okej, po ti e ke shkarkuar dhe ke tentuar. Më shkruani në Twitter. As OnlyFans nuk kam, kështu që jemi të ikur. Nuk jemi të interesuar. Kështu që të lutat. Punoj vetëm me jashtë. Romina, ti kemi të interesuar dhe hodhi fumin e saj. Po, punoj vetëm me jashtë. Kam fare s'mi intereson. Jam marrëdhënie ndërkombëtare. Po, po marrëdhënie ndërkombëtare. Po. Ecim themun tek teksti. Ecim. Hamore, hamore. Çfarë teksti kemi sot? Çfarë të thuaj? Ke probleme i trajtoj si djemtë e mi. Kë problemet? Boll më lehët. Lava, lava, lava. Mledhuni, kret, gadituni. Ajde një të baba. O, bo, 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 bo. Unë po të dalë në balkon me ju folë si papa. Dini, kush më delë prej shinave e shkeli si zhaba. Unë s'kom kërkom për balë, s'kom unë konkurencë, e. Normal. A e din kur unë kom dhezë, ti e silë në përvezë. E, besa besë, unë kërkom se prejhim besë. Qatë pështy, nuk e lpi. Tjepi edhe koshtes. Pili ves, je veç pili ves. Je vetë. Pili vesërë, veç pili ves. Pune e pastër, lek pista averi. Tutu prej sherrit, se ashe sherrin territ. Këtu nuk ka dalim, qobani prej reperit. Ai që të ngon ty, është lopë, nuk o njerit. Hajde të baba, hajde. Hajde të baba. Hajde më të baba. Hajde të baba. E, kretë këto probleme i trajtoj si djemë të mi. Kretë këto probleme i trajtoj si djemë të mi. Kretë këta repera i trajtoj si me konë fëmi. Fëmi. Kretë këta repera i trajtoj si me konë fëmi. Hajde të baba. Hajde të baba. Hajde të baba. Hajde të baba. Po, po. Sa teksti bukur është, ha? Mos është ajo që po këndonim në mëngjes lava lava. Se kanë filluar lefin gjithë valla. Un po shoh tani, po kanë filluar gjithë duke lef. Se po lehtë edhe kë. U, boll lehtë thotë ai. Am am. Do të tjerëve, lava lava lava. E, po kjo është ajo që po këndonim në mëngjes të gjithë bashkë. Po është një pjesë e tekstit që e ka kënuar Isoja ai dhe të dy këngët. E pra. E, jo është. Se ua, nuk është kjo këngë. Nuk është ajo, ajo e aty, mbreti. Gizi dhe Mike. Së është Luizi kë? Ja, ja. Ama mos ja fut kota, nëse s'mund të bëjmë dy këngë njësoj. Gjizi dhe Mike, krejt djemë të mi që është kjo. Hajde të baba, quhet. Hajde të baba. Hajde. Hajde të baba, kështu. Hajde, e... Po pra, dhe pas është laba, laba, laba. Vëmëndje sot, vëmëndje. Vëmëndje. Marcel. Vjeni këngën. Hajde të gjemë këngën njërë pastaj. Hajde, Florin Bush! Wow, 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 bravo, wow, bravo, bravo, bravo. Wow, po më vjen qaj. Wow, do qaj. E, Marcel, Marcel nuk kam fjalë, do më thonë, i shlyve gjithë gabime, i shlyve çdo gjë që ke bërë në të shkuarën, unë ja rova të gjithë. Bëj se ka fredon. Wow, po, sa të fredon. Se ka fredon, ja i de kafe dhe ja bëj Marcelit. Po, ja gati e ke. E, e disi se kjo, juftoj të emocionojni, ishte komplet. Ore për lërë, që mund bjen t'i them ve, prap dhe jere kongën t'ja bëjmë këtu. Po pra ne, pas ka bot qani 20 vjetë këtë punë. Në hapë që jo, në? Jo, që ka i mërgullushme, ndjesi e papar. Ndjesi e papar. Qani të përshëndezua. Këtë një tjetër për të përshëndezua. Jo, jo, marun, na i qitë. Oke, oke, të kalujem të tëftuarit pra? Kalujem. Sepse pas pak vjen në studio, herbaliste dhe njohësi i bimëve mjekësor Irfan Gjeci, i cili na shpjegon ditën e sotme se cilat janë dietat ushqimore, produktet apo gatimet e ndryshme që mund ndihmojnë gjatë periudhës së shtazanisë dhe jo vetëm, por edhe në potencën. Potenca shumë e rëndësishme.
dhe gjithë njerëzit që janë të interesuar për të ditë dhe informacione, sepse ne kemi pasur diskutime në studio dhe me mjekët e tjerë, dhe ka pasur një loj kurioziteti për këto informacione, sa nuk ditë të temë, ishte shumë e nevojshme për të rikthyer edhe njerëz si bisedë, po këtë herë jemi në rang ushqimesh dhe produktesh ushqimore. Më pas, vjen në studio Miron Çako që është teolog, kemi në Skype doktor mjek gjinekolog Astrid Bimbashi dhe në Skype Lindita Pano që është aktiviste bashkëtemeluese koalicionit shqiptar pro familjes dhe jetës. Diskutojmë pas pak në lidhje me surrogacin dhe në fakt që lajmet e fundit janë vinë nga Italia, ndalohet totalisht me ligj, për shtetasi italian, jo vetëm brenda Italisë, por edhe jashtë Italisë. Dhe ka filluar që shumë çifte të ndryshëm të shprehin irritimin e tyre, sepse kjo gjë duhet të praktikohet dhe duhet jetë e ndaluar me ligj, që të mos lejohet surrogacia. Se çfarë do ndodhë, se çfarë është në përgjithësi për ta dhënë edhe si informacion, dhe nëse do të kemi ndoshta një zbatim ligji edhe në Shqipëri, mbetet për të parë dhe për të diskutuar ditën e sotme. Sa ndikon kjo në gjendjen e grave e familjeve në Shqipëri, sigurisht që do ta diskutojmë vetëm pas pak. Më pas, vjen në studio ai i cili në fakt ka bërë një lloj çudije në rrjet, shumë njerëz e njihnin. Të tjerët ishin shumë kurioz për ta njohur dhe për ditur kush është ky djali, i cili në këngën magjike me një këngë totalisht shumë ndryshe e sjell. Sipas me titullin e një legjende, një legjende që është në vendin në kanionet e Osumit, mos gaboj, në Skrapar, Vrima e Nuses, është një legjendë shumë e madhe që tregon edhe historinë e një dashurie të ndaluar, dhe të gjitha këto do të shpjegojmë pas pak me Brian Ibron, i cili është nga Skrapari dhe ka vendosur që të sjellë një gjë totalisht ndryshe në këngë magjike. Këngë e veçantë. Shumë e veçantë. Por mënyra se si e pritën këngën, është ajo pikërisht ajo polemika që u ndez që se mori ditë kuqe. Po, sa të hapur janë mbi gjitha juria për të pranuar rrymat të cilat mund të mos jenë avangard ose mund të mos jenë trend. Që përmbajnë elemente folklore. Por që ato kanë një element tjetër që është një domethënie siç është teksti. Po të më pyesësh mua, por shumë mua më ka pëlqyer pafund kënga. Seriozisht, më ka pëlqyer të fut në një lloj gjendje, ti e dëgjon, ka element folklori, edhe mitike, është muzikë. Pastaj sa përshtatshme është për këngën magjike, për një festival të tillë, është tjetër gjë. Po, këtu është ku ka qenë dilema që edhe juria paktën është kapur atë ditë. Se, për shumë, ka qenë Angela Peristeri, ajo që ta, duke qenë se e kam ndjekur të gjithë të, që ta, pikërisht kënga magjike është vendi ku sillen gjëra të veçanta dhe magjike, dhe këtë e konfirmoi edhe Arditi, dhe tha që absolutisht ku mund të çojnë tjetër kund, përveç se të kënga magjike elementë të tillë që bëjnë përshtypje dhe tërheqin edhe publikun. Do të diskutojmë sepse ai vajti prezanton një këngë të veçantë, shumë stil, por u diskutua dhe polemikat ishin të gjitha më pas. A e bëri kjo që të qarkulloj? Pa diskutim që po. Më pas kë kemi në studio? Më pas do të vi Gjana Shameti, cila është nxënëse gjimnaziste tek Petronini, edhe ka pas një detyrë shkolle për të krijuar një fjalor Tiranës. Për herë të parë, ndoshta nuk e di, një fjalor Tiranës dhe i përkthyer në gjuhën standarde. Është një fjalor i vogël me 30 fjalë, duke qenë se është një detyrë kursi, por është shumë interesante fakti që kërkimet që ka bërë Gjana duke pyetur gjyshërit e saj për të krijuar këtë fjalor. Për shembull, mos u qell fort. E dini jo çfarë do të thotë? Mos u qell, mos u huto. Unë nuk e di, do të pyesim Gjanën. Po ti Tiranësje? Po Tiranës është i ziu. Nga një pjesë, kështu. Atëherë, themi ziu se ka gjithë jetën që thotë që jam nga Vlora. E ça bën valla, mos jam andej nuk. Po andej je mos i sje. Jo, jo. Thotë që jam nga Vlora, po duket si nga Korça, po nuk. Jam çik më afër Borshit se Vlorës, po. Domethënë. Ëh, mirë tani. Afër me Dutin. Ai pra, aty. Bregdeti që Bregdeti që han Etkonit e ditë çdo thot. Bregdeti që han mish. Ec anash. Ah, bravo. Se lexova te fjalori. Po vetëm pas pak do të kemi të gjithë të ftuar, që kështu tani do shkojmë më një herë tek horoskopi. Kthehemi pas pak. Dashi, ju mund t'jeni në rrugën e duhur për të gjeneruar një burim të ri të ardhurash me ndihmën e dikujt që njihni. Një vizitë në shtëpinë e një të afërmi mund të jetë pjesë e planeve për ditën e sotme. Ndikimet romantike në jetën tuaj do të jenë të forta sot. Demi,
Hishni nga mendja të gjithë problemet tuaja dhe përqendroni në përmirësimin e pozicionit tuaj si në shtëpi, ashtu edhe mes miq. Dikush mund të ndërhyjë mes dashurisë suaj sot. Personaliteti juaj magnetik dhe i jashtëzakonshëm do të rrëmbej zemra. Binjakët, mundohuni të dilni herët nga zyra dhe të bëni gjëra që ju pëlqejnë vërtet. Kërkoni ndihmën dhe mendimin e njerëzve të tjerë në familjen tuaj përpara se të bëni ndonjë ndryshim në shtëpi. Përndryshe mund të shkaktoni pak kënaqësinë e tyre. Ekziston mundësia të përballeni me keqkuptime në lidhjen tuaj të dashurisë. Gaforia, të vepruarit me impulsivitet mund t'ju shkaktojnë në probleme shëndetësore, stili juaj ekstravagant i jetesës mund të shkaktoj tensione në shtëpi, dhe i shmangni netët e vona. Kjo nuk është dita e duhur për të transmetuar pikpamjet tuaja për romancën ose jetën tuaj të dashurisë. Puna juaj e palodhur ndërkaq do të sjellë rezultate. Luani, do të keni një diskutim për çështjet e parave me bashkëshortin ose bashkëshorten tuaj. Fjalë të ashpra të një figure atërore mund t'ju shqetësojnë. Duhet të ruani gjak ftohtësinë dhe t'i vendosni gjërat në vijën e duhur. Virgjëresha, një përmirësim në financat tuaja do t'ju krijojë mundësinë të bëni blerje të rëndësishme. Sot kohën tuaj të lirë do ta shfrytëzoni për të përfunduar detyrat e paplotësuara, ndërkaq që jeta juaj martesore do të jetë mbushur plot me kënaqësi sot. Peshorja, ka rrezik të jeni të padëruar gjatë kësaj dite dhe mund të keni reagime të pamenduara. Nëse jeni në një lidhje do fillojë një etapë e re sot, por nuk do jetë aq e mirë saqë kishit menduar. Partneri do e ketë të vështirë t'u shprehë ndjenjat dhe kjo mund t'ia acarojë dhe t'ia bëjë që të mendojë gjëra të paqëna. Ju beqarët do prisni që gjithçka t'ju ndryshojë si me magji, por në fakt nuk do ketë surpriza. Në punë do ju dalin goxha vështirësi dhe nuk do arrini dot atje ku e kishit planifikuar. As shefat nuk do i bindni dot për t'ju pranuar kërkesën e bërë. Për fatin tuaj të mirë, financat do kenë goxha përmirësime dhe kjo do ju lejojë që të shpenzoni edhe më shumë. Akrepi, sot planetet do sjellin ndryshime të mëdha për ju. Do ndiheni më mirë dhe zemra do ju mbushet me optimizëm. Ndikimi shumë i madh i Plutonit do ju bëjë që ju të dashuruarit mos keni asnjë problem me partnerin. Dita do jetë euforike dhe rutina do të largohet. Herëherë do ndiheni të lumtur. Ju beqarët do ndikoheni pozitivisht nga Urani dhe mund të keni edhe takime që do lënë mbresa tek ju. Në punë dëgjojeni shefat dhe mos bëni të kundërta të atyre që do ju kërkohen. Vetëm kështu do të ecni përpara. Do tregoheni paksa indiferent me menaxhimin e financave dhe problemet do jenë edhe më të mëdha. Shigjetari, ka mundësi që sot në shumë momente të ndjeni të mërzitur dhe të mos keni dëshirë për të bërë asgjë. Fatmirësisht, planetet nuk do ju lënë në baltë dhe mund të ndryshojnë gjithçka. Ju të dashuruarit për një herë të vetme do e lini veten të lirë dhe do i shprehni ndjenjat tuaja pa menduar si do i marrë partneri. Do keni edhe kurajo që të flisni shumë hapur. Ju beqarët ndërkaq do keni ndryshime dhe takime, por nuk duhet premtoni asgjë pa qenë të sigurt. Në punë hapat që do hidhni mund të mos ju çojnë atje ku kishit menduar dhe në disa momente do ndiheni vërtet keq. Nëse sapo keni filluar një punë të re, tashmë gjërat do ju ecin qetësisht. Në planin financiar do keni mundësi të mira për të përmirësuar buxhetin. Bërciapi, yje do ju bëjnë më të logjikshëm gjatë kësaj dite dhe do ju merrni gjërat shtruar. Ju të dashuruarit do keni dëshirë të qëndroni sa më pranë atij që keni në krah dhe për këtë arsye do lini pas dore gjithçka tjetër. Mbrëmja mund të jetë mbushur me deklarata të forta. Nëse ende nuk e keni gjetur personin e duhur sot, falë sensualitetit që do keni, mund të tërhiqni dikë. Në sektorin profesional do mbizotroj gjatë gjithë kohës tensione dhe problemet. Shpesh do të gjendeni në utkryqe. Me financat do jeni shumë praktik dhe do dini se si ta mbani gjendjen nën kontroll. Ujori, nuk do jeni shumë të butë gjatë kësaj dite dhe ndonjëherë mund të tregoheni më të ashpër se sa duhet me personat që ju rrethojnë. Marrëdhënia me partnerin do të përmirësohet mjaft. Nuk do keni për çfarë të ankoheni sot sepse ai që dashuroni do ua plotësojë të gjitha qejfet. Ju beqarë do keni mundësi të përjetoni një dashuri të sinqertë dhe shumë të bukur. Ëndra juaj më në fund do të bëhet realitet. Në punë nuk do duroni dot që të tjerët ju thonë çfarë duhet të bëni dhe mund të debatoni me disa persona. Do keni tendencë të shpenzoni pa i hedhur syt nga buxheti që keni dhe kjo do i rrezikojë shumë financat. Peshqit,
Në disa raste do ndjeni nën presion sot për të bërë më të mirën e mundshme. Mundet edhe të lodheni pak, por do arrini atë që dëshironi. Dita e sotme do të jetë më e favorshme për ju që ende nuk e keni gjetur shpirtin binjak. Do jeni tërheqës dhe magnet të vërtet. Askush nuk do kaloj pa i hedhur njëherë syt nga ju. Jeta sentimentale për ju çifte do jetë stabilizuar dhe pa probleme. Ruajeni këtë klimë. Jupiteri do ndikoj tek financat dhe do ju bëj më të matur. Në punë keni për të përballur me sfida të forta, por asgjë nuk do ju duket e papërballueshme. Para se të bëni një shpenzim, duhet të bëni mirë llogarit. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.